fokusin jemi përpjekur të pak të në këto ditët e fundit që ta kalojmë tek turizmi, tek e bukura, tek festat, si kurse na dëgjuat pak më parë, tek muzika, po ashtu, pikërisht një nga këto element do të diskutojmë tani në program, turizmin. Duket sikur të gjithë shqiptarët kanë një koncept të caktuar, u bë ka bukur në dërmi edhe u burra në dërmi. Duket sikur është kthyer dërmiu në një nga atraksionet kryesore turistike në Shqipëri, por nuk duhet harrojmë se Shqipëria është e bukur në çdo cep të saj. Ne do të flasim për një vend që na ka tërhequr vëmendjen, që ata që ndoshta më ndjekin në Instagram mua i kanë parë storyt e mia që un kam qenë në Shëngjin përgjatë fundjavës. Kjo sepse është kthyer në një nga destinacionet e mia të preferuara, e para për energjinë e mirë që ka ky vend, e dyta për bukuritë që ofron edhe për shërbimin shumë cilësor. Për të folur për këtë, nuk e di se sa do të ndalemi te politika, po gjithsesi ndoshta vjen pjesë e natyrshme e bisedës. Jemi me deputeten e PS-s në Lezhë, me Ardiana Jakun. Mirëmëngjes, kënaqësi të kem sot në program. Mirëmëngjes, edhe shumë faleminderit për hyrjen e bukur që bëre. Në fakt Lezhë është një nga, jo se është vendlindja ime, po është një nga vendet më të bukura dhe ja vlen që të shikohet, vizitohet edhe të qëndrohet në Lezhë. E vërtetë është, në fakt, dhe për këtë do doja që të diskutonim, më vjen mirë në fakt që ka personazhe që duan të vinë të flasin edhe të diskutojnë për të mirat që ka vendi, që në një farë forme ata përfaqësojnë në këtë rast edhe në parlamentin shqiptar. Shëngjini duket sikur është kthyer në një vend që çdo vit e më shumë po përmirësohet, po përmirëson cilësinë, duket sikur ka marrë një pamje tjetër. Po, është e vërtetë. Në fakt, unë jam e vetëdijshme që kjo është një javë ngjeshur parlamentare, ne kemi 3 seanca, diskutojnë çështje të rëndësishme, kodi zgjedhor, ndryshimet kushtetuese, edhe ju e tha që ndonjëherë për ne është e pashmangshme që të mos i bëjmë këto biseda. Po harrojmë që detyra e deputetit është edhe të flas pareshtur për vendin që përfaqëson, lokalitetin edhe njerëzit që ne përfaqësojmë. Kështu që patjetër që në këtë kohë turizmi, në këtë kohë vere, nuk mund të rija pa përmendur edhe pa ndar me ju edhe me gjithë shikuesit patjetër gjithçfarë Lezhë ofron, jo vetëm bregdetin në fakt, po historinë, kulinarinë, çdo gjë të bukur. Lezhë është lehtësisht e aksesueshme, nga Tirana është vetëm 65-70 km, infrastruktura ka akses, duke nisur nga bregdeti. Po, për një orë ti je në Lezhë, shijon direkt bregdetin e Lezhës, për 50 minuta ti je në bregdetin e Talës, se në fakt duhet përmendur janë 38 km vilineare bregdetare, kështu që ti mund të shijosh nga Italia, deri Kunja, lagunat e Kunës, Vajinit, Shëngjinin e deri tek Rana e Hedhun, që është atraksioni më i fundit. Është punuar në fakt këtë vit, është punuar që së pari njerëzit të kenë shërbimin brenda standardeve që do të thotë higjiena të jetë në kushtet maksimale, se është e domosdoshme veçanërisht këtë vit për arsye edhe të situatës ku ndodhemi me virusin. Po ajo çfarë unë veçoj gjithmonë edhe çfarë ndaj me miqtë e mi që pse duhet të vinë në Lezhë është edhe për mikpritjen që Lezhë ofron. Syri të ka bukuritë që ne i kemi trashëguar prej natyrës e prej Zotit, po në fakt njerëzit janë ata që e bëjnë të veçantë Lezhën. Ne komunikojmë shumë me ata që vinë, jemi mikpritës nga natyra. Lezhë ka 3 komunitete kryesore, le të themi: komuniteti i Zadrimës, komuniteti malësorve dhe i mirëditorve, dhe një veçori historike është për shkakun që Lezhë nuk është pushtuar nga pushtuesit osman. I ka ruajtur identitetin e vet dhe vazhdon ta ruaj identitetin e vet me specifikat e çdo komuniteti. Kështu që kudo që ti shkel në Lezhë, nga ura e matit i themi ne, e deri në Zadrim, ti do gjesh veçori etnografike, ti do gjesh njerëz që do të flasin për traditat e tyre e do të presin edhe në shtëpitë e tyre. Teksa po rëfeje, po thoje, kur vinë miqt, nga janë kryesisht miqt, nga janë vizitorët që vinë në Lezhë? Për posë këti viti që thash është pak më i veçantë, vitet e tjera. Do të flasim pak në përgjithësi, sepse ky vit është goxha i veçantë. E vërtet, e vërtet. Kryesisht pushuesit, kryesisht Kosova,
e admiron edhe vjen shumë shpesh. E në fakt duhet përmendur që pushimet në Lezhë fillojnë që në mars-prill e deri në fund të shtatorit, për vetë klimën e mirë që ka, vetit kurative që ka Bregdeti i Shëngjinit edhe i Talës dhe i Ranës Hedhon. Po nga ana tjetër, gjatë periudhës së verës veçanërisht vjen re shumë pushues që vijnë nga vendet lindore, kryesisht Çekia, Polonia, edhe janë të mahnitur jo vetëm me rrezet e diellit, po thash edhe me mënyrën se si presim, me mënyrën se si gatimet tona, gjithashtu kulinarin ton, edhe ata janë edhe eksplorues nga natyra, kështu që eksplorojnë edhe vëndet të tjera, se në fakt ne kemi Bregdetin, po të mos harrojmë që vetë Lezhë si qytet të përfshin në historinë e ti, duke filluar që nga Ilirët, muret Ilirët të Kalas, që janë vetëm 2 km nga sheshi qendra e qytetit, që mund të përshkohen me makinë, me bicikletë, në këmp, po ashtu, sepse ka infrastrukturë, ka ndriçim edhe çdo gjë, dhe ti mund të jesh edhe të shikosh gjatë gjithë këtij rrugtimi 2 km, ti shikon gurët i lirë, edhe gjithë ato mbetjet e qytetërimit i lirë që ka qenë në Lezhë. Kështu që është atraktive, ti aty shikon obeliskun që është simbol i beslidhjes së Lezhës, shikon memorialin e Skënderbeut që është shumë i bukur edhe në darkë po të shikohet, falë ndriçimit edhe gjithë pjesës historike që përcjell. Po të mos harrojmë që Lezhë është një vend që mund të aksesohet, e kanë fjalën si bashki në tërësi, për post Bregdetit mund të aksesohet shumë thjesht, edhe ka disa pika historike edhe artistike gjithashtu. Vetëm 2 vitet e fundit është zbuluar kisha e Shëmpremtes, që është 5 km në veri lindje të Lezhës, në fshatin Baldre. Edhe aty ka zbuluar 2 vitet e fundit? Po, aty ka freske të mrekullueshme, është darka e fundit, që është e freskë, edhe fal punës që ka bërë bashkia, edhe fal restaurimit që është bërë, ju mund të shkoni dhe të shikoni atje dhe të admironi a freske të bëra në 1600-ën. Për shembull, pa përmendur direkt sa hyn në Lezhë, në pjesën jugore, ne kemi urën e Zogut, edhe në kryet në Kodrës, atje në fshatin Plan, do gjeni kishën e Shëmbarnabas, që gjithashtu ka freske edhe një arkitekturë shumë të veçantë. Kështu që në çdo cep, nëse një familje vjen për të qëndruar në Lezhë, ato 10 ditët e pushimit, jo vetëm do të shijoj Bregdetin, po ka çfarë eksploron, edhe në çdo cep të Lezhës ti mund të gjesh pika shumë bukura për t'i vizituar. A duhet patjetër të kesh një guide me vete për të kuptuar diçka më shumë lidhje me gjithë këto atraksione, dhe a ka në Lezhë guide të mirëfillt dhe profesionist të fushës që të shpjegojnë historinë? Po, Bashkia Lezhë ka hapur zyrat e informacionit edhe mund të gjendet. Nga ana tjetër ka dhe disa tabela të cilat lehtësisht mund të aksesohen nga celularët e kujdo, dhe aty ju keni do ju shfaqen direkt të gjitha këto pikat turistike dhe të tjera që unë s'pata koti përmend, të cilat një familje fare mirë mund t'i eksplorojë edhe mund t'i shijojë. Dhe mos harrojmë që është edhe janë edhe rruga që të çon për në Bregdet që lidh dy lagunat, është një rrugë e shtruar këtë vit, është rrugë që ka dhe korsin e bicikletës, edhe teksa ti përshkon atë rrugë, ti shikon të dy lagunat edhe ke pamjen e dy lagunave. Për ata që janë të apasionuar pas gjuetis, për shumëllë është hoteli gjuetis, që është një pik e vjetër turistike, po e rekonstruktuar së fundi, dhe unë këtu falenderoj edhe bizneset që kanë investuar në Lezhë. Falë punës të tyre, në fakt është bërë kjo që Lezhë është sot, me këto pika turistike. Ata kanë ruajtur identitetin pa tjetër, po kanë sjellë shërbimin në një formë tjetër, edhe kjo është e bukur për të parë gjithashtu. Përmend pak më parë edhe kulinarinë, cilat janë pikat më të forta ndoshta të këtij sektori, me të cilët ju ndoshta nderoheni tek vizitorët? Po duke filluar nga zona e Zadrimës, ku njihet agroturizmi i mrizit të zanave, në fakt duhet të thënë që përveç mrizit zanave, që është një model shumë i mirë se si ti mundet të sjellësh zhvillim social edhe ekonomik në një fshat të caktuar, në një zonë të caktuar, sepse ajo çfarë ndodh edhe pse e bën të bukur edhe të mirë kulinarinë në Lezhë është fakti që konsumohen produkte të vendase. Edhe kjo sjell patjetër, përveç se shihen e mirë edhe çdo gjë të freskët, sjell edhe zhvillim në zonë, se të gjithë ata njerëzit, fermerët që punojnë
aty rreth e rrotull shpërblehen në fund saj këtij agroturizmi. Po përgjatë gjithë zadrimës ti mund të vësh edhe pika të tjera shumë të mira si hylli i dritës, oazi fisht, pa kaluar pastaj edhe tek pjesa e bregdetit që është ishulli i Lezhës, i cili janë është janë pjata tradicionale ato që janë, ofrohen. Po, janë pjata tradicionale me shije të vendit, edhe kjo është karakteristika dhe veçanta. Pjesa e lagunës më pas, që është pjesa e ishullit të Lezhës, ka cilësinë edhe specialitetin e tyre, është peshku. Peshku. Se është peshku vendas, edhe mënyra se si serviret, është ajo çfarë bën atraktive, duke filluar nga Vila Veneto, që është në fakt një mënyrë, edhe ajo, një shtëpinë e tyre, ata e kanë kthyer në një bujtin pritse për... Biznese të ndryshme. Po, e deri tek trëndafili mistik që është në fund të lagunës, që është një tjetër pikë e njohur. Me pak fjalë ka vende të ndryshme që mund të vizitoni. Ju që jetoni në Lezhë dhe që jeni të zonës, dini këto vendet sekret. Kush mund të ishte ndoshta në një vend që nuk është fort i eksploruar nga vizitorët, po flasim gjithmonë, nuk e di, ndonjë plazh apo ndonjë vend i caktuar, jo biznes, apo jo diçka që është e konsoliduar, po që mund t'ia themi publikut edhe ta mbaj në vesh për të shkuar ndoshta në një të ardhme, nëse ka një vend të tillë. Po, jo, ti mund të eksplorosh. Por mendon edhe tre plazhe që unë si njëja ndoshta më njohur është Shëngjini apo Rana Hedhun, po. Po, e vërtet. Të gjithë njerëzit për shembull kanë qenë të fokusuar në Shëngjin sepse edhe infrastruktura ka qenë e përshtatshme që të shkoje në Shëngjin. Po të mos harrojmë që para Shëngjinit kemi bregdetin e Tales, bregdeti Tales me një zgjatje të fashës ranore të madhe, edhe me një bregdet shumë të mirë, veçanërisht për fëmijët e vegjël. Unë e them vazhdimisht, familje që kanë fëmijë të vegjël duhet të vinë ta vizitojnë atë bregdet, se bregu shtrihet gjatë edhe është shumë pak i rrezikshëm, le të themi, për fëmijët, ndryshe nga bregdetet shkëmbore që ka një thellësi të drejtë për drejtë. Kështu që bregdeti i Tales është një nga pikat që ja vlen të eksplorohet. Ministri i Turizmit dhe i Mjedisit ishte këto ditët e fundit, ishte pikërisht në këtë bregdet, si për t'i dhënë një, le të themi, një promovim, një vëmendje të veçantë këtij bregdeti. Kapaciteti që aty është vlerësuar se do të jetë deri në 6000 njerëz që mund të pushues që mund të akomodohen brenda një nate, kështu që ja vlen, është një vend që akoma nuk është zhvilluar, ka një master plan për të dhe unë besoj që nëse do të fokusohemi dhe t'i bëjmë gjërat mirë, ajo do të jetë një perlë edhe një plazh i shkëlqyer për gjithë shqiptarët edhe më tej patjetër. Për të qenë sinqert, kur mendoj për Lezhën, nuk është që është një nga ato vende ku ndoshta të rinj do të shkonin edhe do të festonin. Kryesisht mendoj që është një vend i dedikuar për familjarët. Është kështu apo ofron edhe argëtim për të rinjt? Unë besoj se të rinj nuk duhet i shohim vetëm si ata që pëlqejnë muzikën ndërorët e vona etj. Unë besoj se të rinjt kanë interes për të parë edhe pikat historike, edhe për të shijuar kulinarinë. Kështu që fakti që unë e promovoj shumë dhe them e jani në Lezhë se ka dhe gjëra të bukura përveç bregdetit të shkëlqyer edhe kurativ që ka, unë them që edhe për të rinë do të jetë atraktiv edhe shumë interesant të shohin edhe këto pika që përmenda pak më lart. Kishat e veçanta historike që ka, monumentet e kulturës, monumentet natyrore që Lezhë ofron. Sa kohë duhet kalosh për ta vizituar të gjithë Lezhën edhe atraksionet e saj? Po, unë besoj 10 ditë janë të mjaftueshme, kështu që ftoj të gjithë qytetarët, ata që na ndjekin, që të vinë ta vizitojnë Lezhën. Në fakt mund të vinë edhe në baza ditore, në fundjavë, patjetër, kanë çfarëshojnë edhe kanë ku akomodohen edhe ka kush i mirëpret me buzqeshjen e tyre, me pastërtinë e tyre patjetër, po gjithashtu edhe për kohë më të gjatë kanë çfarë eksplorojnë në Lezhë dhe kanë çfarë shohin në Lezhë. Kanë çfarë shijojnë. Për lirë të vërtetës, Shqipëria bazën kryesore të turistëve e ka nga Kosova dhe ju keni një të mirë shumë të madhe që jeni tamam pikë strategjike sepse jeni më afër nga çdo vend tjetër për shqiptarët e Kosovës. Kështu që besoj ka patur të shumë nga ata që kanë ardhur dhe kanë vizituar. Është e vërtet, pushuesit nga Kosova kanë qenë ata që vazhdimisht kanë qenë, le themi, besnik ndaj Lezhës edhe turizmit që Lezhë ofron.
Kjo falë edhe faktit që ka një akses edhe një lidhje më të shpejt me rrugën e kombit, kur ata vinë nga Kosova, direkt me bregdetin e Talës, apo edhe më pas në Shëngjin edhe të Krana. Edhe më kështu që pushuesit nga Kosova janë mëse të mirë pritur edhe janë ata që vazhdimisht kanë treguar që janë besnike edhe shijojnë edhe vlerësojnë këtë bregdet edhe këtë turizëm. The plazh kurativ ka efekte edhe kështu ndoshta aftësi të veçanta për për të zhëruar njerëzit këtë plazh? Po, në fakt bregdeti i Shëngjinit vazhdimisht është rekomanduar sepse ka sasi të larta të jodit. Veçanërisht gjatë mëngjeseve është shumë mirë për personat që të bëjnë shëtitje gjatë bregdetit, po duhet të thënë që edhe rëra, duke qenë se është ranore dhe është e një ashpërsie deri diku të qëndrueshme, pra jo e imot shumë, përmban jodin edhe e mban jodin, kështu që edhe ulja në rër është kurative. Jo, mund të ishte një zgjidhje shumë e mirë edhe për gjithë ata që ndoshta kanë probleme me reumatizmin apo me e kanë të nevojshme dhe është rekomanduar edhe nga mjekët vet, kështu që është një gjë e vërtetuar edhe e vlerësuar edhe nga ata që vinë edhe nga ata që ndajnë me mua apo me të tjerë që kanë qenë prezent në atë plazh. Më duket që në vitet e fundit në Lezhë është bërë një pikë forte edhe shërbimi edhe cilësia e shërbimit që ofrohet në këtë vend. Po, është vërtet Lezhë ofron komplekse në fakt edhe fatmirësisht kemi komplekse të tilla ku mund të akomodohen deri edhe në 2000 pushues. Edhe brenda kompleksit ti gjen të gjitha shërbimet, qoftë shërbimin afër plazhit, pra me shezlonet, me çadrat, po qoftë edhe brenda restorantet, pishinat, edhe çdo shërbim tjetër. Dhe fakti që kemi komplekse të tilla, edhe më të vogla apo edhe në sasinë e 2000 pushuesve, e bën Lezhën të veçantë edhe ku mundet të stacionohesh aty dhe të gjitha shërbimet ti i ke aty. Kështu që në këto minuta ne ndoshta ndam disa këshilla për të gjithë ju që ende nuk e keni vendosur se ku të pushoni. Ardiana, e cila është një politikane deputete, vendosi që këtë kohë televizive në fakt ta shfrytëzonte për të bërë një thirrje pse jo të gjithë shqiptarëve që t'i kalojnë pushimet në Lezhë, një vend i mrekullueshëm që mund të shfrytëzohet fare mirë nga të gjithë ata që duan të bëjnë turizëm të mirë dhe cilësor. Faleminderit shumë, ndoshta në të ardhmen do të kemi mundësi të flasim edhe për politikën në sezonin e ri, po më vjen mirë që këtë kohë ndam për të folur për diçka të bukur edhe të vlefshme sikurse është turizmi në Lezhë. Shumë faleminderit juve për mundësinë. Unë ju pres në Lezhë që ti verifikojmë gjitha ato që tham dhe patjetër jam shumë e hapur që në biseda edhe që lidhen me punën e drejtë për drejtë që është angazhimi në parlament, jam më se e hapur për të diskutuar. Faleminderit shumë. Urojmë të keni një ditë të mbarë dhe që politika të vendoset në stabilitet e ndoshta të munguara në këtë periudhë. Faleminderit edhe një herë, ditë të mbarë.